Bënë shumë raste nuk arritet me shfrytëzu asnjë anë humbje. Po, jam kaluar shumë bukur, domethënë ato që ai na mirë veshve që kam plotësuar, nuk kishte fatet që nuk duhet, edhe pse dominuam tërësisht, them në pjesën e dytë kem dominim 100%. Pjesën e parë ishte liga milionit që dhe dhe ndëshkuam, për ndryshe të jemë kanë për, për mrekulli, kam rapua, kam e ka posedu topin, edhe kemi ataku portën e kundështarit, për nuk e arëm të shëllu, besoj që Prishtina e fitoj një ndeshje shumë e rëndësi, ishte një ndeshje mirë pasi që edhe kundështari është një ekip një shumë cilësore, pra ndaj të jemë vetë mi i vëroj shumë sukses, më thonë sukses të talmë, sepse kanë rapua dhe kanë lu shumë për mrekulli dhe Prishtinës i vëroj sukses edhe fitoren e ditës sori që këtë një zërë. Trener, ishte apo nuk ishte penalti i rasti Milet Rashidzis? Çfarë mendon? Po aty ka qenë më afër referit, ju them të drejtën, unë kam qenë pak larg aty pe i bankës, është edhe pamundur pe asoj lartësisë unë të vendosi diçka kur referi është profesionalist për atun edhe gjendet aty, prandaj çdo mendim jemi pe asoj lartësisë është i gabuar. Mendoj. Po sigurisht që është e madhe, vetë fakti që Kosova e ka treguar se është një ekip e fortë, një ekip e mirë, edhe gjatë kësaj ndeshjes i ka treguar ato cilësitë dhe kvalitetet e veta. Mendoj që do të kanë qenë në ngarkesë ose mbi ngarkesë për këtë ndeshje, edhe vetë fakti që kanë luajtur një ndeshje në pejë me besën i Kastërlodh. Në anën tjetër ne edhe ne kemi pasur një ndeshje, po jo në këtë presion. Edhe mendoj që me një menquri, me një ritëm tu e ngritë në dalë nga dalë e marrë dhe të një fitore. Sigurisht në pjesën e dytë nështë të këshë mëtë me finalizu edhe ndoshta edhe një gol, ose dy, por në njëtin kohë, përse të edhe Kosova i ka pas dy raste. Kjo është futboli, si e futboli, këna si e futboli, të është kjo që nuk e dimë gjithmonë si do të kryet të ndeshja, o qka është ma e mira e smirës është që luhet korekt, po flasë në fush, maksimalisht edhe në fund të lojtarë për shëndetit. Mendo që nësë jemë ajë mëllë futbol të shtetë. Në dizene, ajë, për atë margën e ta që e ka shtinë një vëqë, u që në enda nuk ka. Me gjitha të nuk i arsëtoj sepse këto kanë qenë dy ekipe, dy klube që kanë luftu për vend, por jo për eksistencë, se eksistenca i bjenë për gjonët. Duke që është pa lidhë, se nuk i përket Kosovës si gjonë. Parësysh.